Që do me thonë, as shtet, as pushtet. Po, ja si pozivam na zakon, ja si pozivam na ustav. Ja budim hapshen, privet, dhe gosëni, i rohur, e nga policie. Mene gajani sa cujer, znate dhe meni sigurni, preste spomiju sigurnost. Shpe me sigurin, je dëshetan Prishtin. Me sigurin të shetitin Prishtin. Prishtin. Të qëndroj në Prishtin në shetë. Ne gonë shetër, ishtë në komi së modrast. Se sa në shetitorin ku kam li, ku jam rritur. A dhe pse? Zato shto da nës dolaze nacionalisti turisti. Se sot vin turist nacionalist. Jer sa nacional socialistikom politikom dolaze me politik turist. Edhe vin me nacionalist turist. Ono što radim, već dve godine nazivaju me provokator. A të që bëj që dy vjetë më bëjmë provokator që po mërë në me sveçlen me filikaq? Ja radim i za vašu decu. Unë e bëj për fëmijët e juj. Za decu i Albanaca, për fëmijët, Shqiptar, Bosnjak, Goran. I Turaka. Dhe dhe Turq. Sërbë i sih ostali. Sërbë dhe të gjithë të tjerëve. Sa mladë, dhe vise. Unë jam i rritë të mbani me. Početkom 90-ti, këtë su došli iz Užica. Në fillim kur kanë orë nga në dhe të nga Užica, Pica. Ti nekë slobovi policajci. Disa policajcët, Slobodan Milošević. Kanë rohur, Shqiptar. Kanë hyrë në për kafe, kanë byllur kafenet shqiptare, a jam i drejt, a kam të drejt? Jesu. A jam i drejt? Po, po, s'po di që apëtëm me të dhe është. E onë su kasni, po e në të gde që jesu. Ma vonë që, ku dhe të arrit? Javani kao patriote, olaze nama në severu, iz Gjakovice, iz Srbice, iz Peče. Tash i trajtujnë si patriote, të vetjera nga Gjakova. Si percepton shumica e banorëve në Kosovë, njëtë. Znate što se desilo kada su zatvorili albanske kafani, kada su tukli sve albanci i sterali. A dhe qëfar kanë dohë kër i kanë byllur, kër i kanë rafur, kër i kanë dizin nga sheshet? Nga gjitha kafane. Kanë byllur kafenet shqiptarve? Doshtu su do zatvore i srpske kafane. Kanë arë që ti mbyllur në kafenet serbe? Da tuku srbi, ali već su bili patrioti, niko nije mogo da se žali na njih. Edhe as kështë është mujtur të ankot në ta, pra për fundën? Da të gjovi koji biju nas, nashu decu... Kështu që këta që në rafi ne dhe thmi ton? Da dođi da biju i vashu decu. Pi rafi thmi të ju... Neće pisati dete ovog i mi... Nuk do tjetë as fëmija ti profesorit, as ati mjekut. Ima da qutite za 2-3 godine kërë në të tukli decu. Keni me shokat, po mende keni me të heshtur në fëmijët e juj. Ovo su patriote. Këta jenë patriote. Zatë të treba osuditi sve. Samo malo da... Që të dënohon gjithë këta. Samo malo da dobije odgovor. Urdhëro, Nexhi. Po nuk, dhe më thonë, ka pak në gjeshmeri, po jo, nuk është gjeshmeri e plot, se nuk është që policia e Kosovës futët në për kafene dhe i bën i rrah njëzit pa lidhi. Ne kemi pasur rastin, për shembul, kur Arsenijevic është arrestuar për shkakun që një Albin Kurtit, kamë kërë arë për vokrët, a i ka thonë policisë, më sëngu se njerën, le, ka të drejtë. Arë për vokrë e ekonomitë dhe vendirët e shumë. E këpëtan, do më shtë... A është krasimi duar që përmen gajtërin rritë e Miloševiqin? Shiko, tashë nëse, unë nuk e besoj që mundët me rritë dherit e atëko që më shkel më të shtetënorë në Kosovë, si do mos e në atë gradë sa mu instalu një regjim si Miloševiqit. Kosova, na kemi problem me kryu shtetin, me kryu liqëmërin, por jo problemin